Po pse s'është bërë dhe mundja me gratë më? Po ka mundje me gratë Për tani. zotin do ishte shumë e lezetshme të ishim burra grua të mund. Ah, ka së dushish tu. Ashtu në jetën e përditshme e dimër, po, Ah, po jo. po themi në shesh të Jo, burrave. jo, po aty. Ta këshim albën, kështu ju them dhe unë, ju e këshë albën. Po jeni njësha për mundje pra, përderisa e keni dhe si traditë, këto e kish jeni njësha për mundje. Hajdeni provojni po të doni këtu. Kam ardhur në Gollobord, në Ostren konkretisht, hera e dytë që vi këtu dhe arsyeja për të cilën kam ardhur është se kemi festën e fshatit. Festa e cila është shumë interesante sepse këtu bëhet një mundje mes burrave, është kampionati i mundjes. Si thonin? Kakos. Ah, dini dhe shqip, a? Ha, ha. Si jeni? Mirë, si je ti? Mirë, faleminderit. Po e billa. Si s'dim që me shqiptar Po e di mos e bëj shaka, po thjesht doja ta mësoja si të... Kakos, a? Dobro sme, ti kako Dobro. si? Dobro. Ai. Kjo nuk është veshja. Po Po ta marrin veshja. e ditë po. Po ti mos bë video. Ti shiko, duhet të thuash faleminderit që vjen me Jo, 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 për zotin mos bë video. Për zotin Se nuk nuk kam frikë më. Vetëm burrat nuk kanë frikë më. Gra. Jo, për zotin. Ai i zonës? Unë. Jam shumë kurioze, si bëhet mundja. Jeron, a, shko shife se po. A munden kështu rripen apo thjesht mundjen? Për çfarë marrin në fund? Marrin dashmë. Dashin. Dashin nga kush jepet? Nga fshat? Bashkia jep një dash, faleminderit. Këtu, ja këtu do munden. Këtu edhe presin njerëzit që shohin. A mund ta bëj një pyetje? Po. Kam ardhur për këtë kampionatin e mundjes. Po. Tani, herë e parë që e dëgjoj. Çfarë ndodh këtu? Si që ndodh? Çfarë ndodh? Kush mundet nga kush përzgjidhen këta që munden? Me dëshirën e tyre vetë. Përzgjidhen nga fshati apo nënshkruajnë një fleta ku diun? Jo, asnjë fletë. Je mundur ndonjëherë ti? Kur kam qenë i ri, po. Ke fituar ndonjë medalje? Jo medalje, jo. Çfarë fitohet? Tu fitohet, domethënë, kjo është mundja tradicionale të zonës, e ke parasysh? Gollobordës. Gollobordës. Edhe kjo pjesë të shti këtu janë si traditë e kemi, si Traditë Gollobordës. që ju e mbani vit pas viti. Vit pas viti. Dhe këtu pastaj bëhen mundje dhe fitojnë më i miri, merr dekoratat, merr atë kupën, çfarë do Më thanë që fiton dhe një dash. Po, po, po. Çfarë do me thënie ka kjo që merr dashin? Po është tradita, ashtu e kemi pas. Po pra, po pse ka mbet kjo traditë? Se dua ta mësoj. Atë pse ka mbetur, ashtu e kanë pas plejt edhe kanë ngelur në për dasma, këtu bëjmë dasma, marrin nusën, e shojmë që shtëpia, dalin burrat në një livall, bëjnë mundje aty. Edhe kush fiton, merr dashin. Po kur bëjnë atë mundje, na vriten me njëri tjetrin? Si e vriten, kështu me grusht apo pa dashje? Pa dashje, Pa dashje vriten, mund të me të kap unë me tel aty, detyrimisht Se të do hedhin vetish. kështu? Ha? Të hedhin? Mundje e lirë. Mundje e lirë. Qyqja. Si kujton? Si si kujtoj mor? Kështu është. Si që? A mos ndoshta tregon kjo forcën e mashkullit? Jo, forca në pas zanatit, jo forcë ambicie ki ke mund me ty ose ti me mu. A më kupton? Jo forcë ambicie. Po pra forcë trupore. Forca e trupit. Forcë e trupit, unë forcë, ti forcë. Kush është më i forti? Kush është më i fortë ose kush Ai ka që më del më i dobët i bie mbetet pa martuar. Ha? Jo, si martohet. Pse? Po se do thonë që është ky s'ka forcë. Jo, ka, si s'ka. Si s'ka forcë. Sa vite ka që është si traditë kjo? Aha. Që kur është krijuar këtu zona. Shumë vite, a? Po. Edhe më pëlqejnë sepse nuk e humbin këtë edhe të rinj. Jo, nuk e mbasin. Bravo. Edhe ato kalamaria këto, nuk e mbasin. Edhe këta mblidhen. Ha. A vi, do me thënë, çdo vit ka interes që vinë edhe nga jashtë që bëjnë pjesë e Vinë nga Kosova, nga Maqedonia, nga gjithashtu. Ja, ato janë mundëse që Ja se do japin, vi japin aty. të- Here parë ku unë kam ardhur në Ostren, ajo që Nga jeti një. Unë nga Zgratari. Kështu e- Dua këtu, po jam gazetare, gazetari ku shkon në Kiserama? Bravo. Me aktivitet më fjalë. Me aktivitet. Bravo. Dhe kur kam ardhur për herë të parë këtu, ajo që kam mësuar shumë interesante, ka qenë që ju hallvën e bëni për dasëm. Hall, po, po, po. Që e bëjnë për dasëm, se më Bëjmë keni badhe, thënë bëjmë pse. ajeng, bëjmë hallvën aty. E shpërndajmë pastaj, shpërndajnë ai njerëzit sa njerëz do ketë aty. Sa bukur ke dal. Çfarë televizioni shkëti ti? Unë kam emisionin në YouTube. Në YouTube, a? Kam emisionin më të ndjekur. Po mirë, na fund na Do t'ju fut në YouTube. Pastaj ne i themi të kishim Ku marrë që më Troca? gjithë, po unë ku marrë. Kishim hallën i thonë. Qa thoni? Kishim hallën. Të këshim hallvën, kështu ju them dhe unë, ju e kësha hallvën. Ne në the? Jo, po ju ja kemi ngrënë hallvën, qa do të hash hallvën tjetër? Tash ja për ja them të tjerëve, pse mos e përdor? Jo, se në hallën zirë e në ku vdes njeri. Unë po them sipas zonës që jam këtu, ju e bëni edhe në dasma, dhe shumë mirë bëni. Sepse ne, ore, të hapën ne në shtëpi bëjmë edhe kur na hash. Nuk duhet të vdes njeri pa Jo, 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 tjetër. jo. Gjatë e dini juve sa ka pas ndaluar këtë? Po xhaxhi, hallvën e ndalonte, dashurinë e ndalonte. Xhaxhi. Të gjitha. Çdo gjë në lëndë. Pa, më Ishte me Ishin kuptim. më të forta se tani. Ishin më të forta dhe ishin të fshehta. Atëherë i bënin mbrapa mlluari. Po ky pse iku ma? Sa i folëm për Enverin iku? Enverist është. Enverist. E pse ike sa hapëm muhabetin e Enverit? Ua, u pret, po qanë? Po ko komunisti. Ku për Enverin? Ah. Jam gati të qaj. Je gati të qash. Në moment. E ke dashur shumë? Jashtë mosë. E ka Je rritë. shumë simpatik për Zotin. Dy fjalë për Enverin. Ka qenë burrë. Sa dhe vetëm dy? Sa duash ti? Një burrë madhështor i shtetit. Burrë shteti, Po, po. organizator, Aha. njeri me intuit, njeri që punonte për popullin, njeri që s'mori asgjë për vete edhe me vete. Mos qaj, mor burr. Po dalë që të bëju. Je i madh për Zotin. Respekt. Çik më shumë për këtë kampionatin e mundjes. Konkretisht ç'a bëhet? Ne e kemi traditë, se nuk ka qenë investuar për para, për para që është nuk investohet, po ishte traditë. Unë martonja fëmijë për shembull, djali. Maronte vinte nuse në shtëpi. Okej. Sipas traditës që ishte, pastaj i zoti i shtëpisë, do boshin tre kategori, e parë, e dytë, e tretë. Njëra merrte i peshqir, tjetra merrte 500 lekë se sa. E në atë kohë, po. Kurse tjetri merrte dashin. I kishte kategoria e parë. Vetë dashin qapa edhe i fitonte. Pa Tani kur fiton dashin ky e vën në qafë dhe ikën. ikën. Ue, jam shumë kurioze për këtë gjë. Dhe dashin, do të shoh këtë ku do jesh. Dashin. Po, dhe dashin. Më çudit, prandaj kam ardhur, me thënë të drejtën më shumë për këtë kampionatin e mundjes, më thanë Lediona hajde tha se e kanë traditë shumë të bukur, munden burrat. Ne s'kemi ardhur Tiranë jetë, unë prej këne jam, po jetë në Tiranë ka 35 vjeç. Është nga pasioni që kam pas. Pasioni. Se s'pa ta pa dasmë ka kohë që po hekin, nga të hekin e pëlqen. Pra, ti po më thuaj që në çdo dasëm që bëhet në zonën e Gollobortës, bëhet edhe mundja. Po kush munden? Dhëndri mundet? Dhëndri rishe. Dha në rri kështu si Si përgjegjës. Po kush mundet? Kush mundet? Po mundet ai si s'ka takat e. Shi si thot ai zotria dhe Andri thot ka punë të tjera, thot se do mundet me mund. Ka mundet më vënd vënd. Do mundet me Oh, vdisha. Do me thënë janë në tre kategori, janë të rinj. Cila mosh? Shumë jam moshë tani që kam moshë deri në 15 vjeç. 15 vjeç, okay. Do ndeshen tani. Pastaj është kategoria e mosha mbi 15 vjet. Pastaj në këto. Cila është mosha më e madhe që bën mundje? Ha do të janë shumë, janë edhe të vjetër shumë. Sa? Më të ketë 50 vjeç. 25, 50. I 50 vjeçar kur mund. Po, po pse s'është bërë dhe mundja me gratë më? Po ka mundje me gratë Për tani. zotin do ishte shumë e lezetshme të ishim burra grua të mundeshim. Ka se dushesh tu. Ashtu në jetën e përditshme e di mor, po. Ah, po jo. Po themi në shesh të Jo, burrave. jo, po aty ka në aty. Me vërtet? Po gjysë ka. Po ç'a s'presim tani na tash çdo gjë. Ore ju keni ca tradita shumë të lezetshme. Çfarë mund të thoj tjetër unë për traditat Do marrin tuaja? dekoratat e do marrin. Jo, do ta shkruaj atë si. Edhe dekorata që jepen nga bashkia apo jo shoqata? Bashkia, okay. Këtë dekoratë. Çmimi i dytë sa lek fiton? Sa lek fiton në këtë kohë çmimi i dytë? Po s'ka çmimi i dytë do të marrë një simbol, një çmim simbol. Po t'japin ndonjë lek mor burr. Mund se. Aha. Kush është mundës? Kush është ky? Mund. Ore dua një mundës, nuk gjej një mundës. Pse o, që do mundesh? Me këtë do Kam mund. thotë, na i mundemi njërë bashkë. Vdes. Vdes. Po të shtri aty edhe të shef plaka, thotë. Po, se ka këtu, se ka Tiranë, se Me ka. poshtë, Me poshtë. ty sipër. Nuk ka gjë plak ashtu, jo, mos kjo, ka ashtu. O, zoti ma. E, dua një mundës. Një mundës, më gjeni një mundës. Po do të gjem sa të vinë të shti. E dua një mundës. Gjeu sa të dush. Ja që bëhet, po presim, a? Po presim, ja ku është. Këtu do munden. E, po duar, bëjnë kështu duar trokasin, ulurasin. Jo, po se do të shikosh. Sa bukur. Do të bjerë lota. Po. A, bie asaj daulles. Po, daullja, lota. Më ulu. Me zi pres. Hajde se e kam zënë unë vendin. A mund ta lirosh për këtë mikun tem? Miku jo. Po edhe unë vin nga larg, më kur. Edhe unë mi kesha e zotrisja. Ti je ti më e re edhe unë më i ri, po Po, ri. pse duhet t'ja liroj? Mikut, mikut. Burrat ngrihen në këmbë për gratë. Po gra, a ta lëm se betë. Ma jep dorën këtu. Hajde këtu. Qila si ti, Kazhimi, pra. A? E kujt? Haj, a nuk është? Gazetare, shiko të mora. Kur më the më ngriu në këmbë, do të thonë ata si e ngritë gocën. Faleminderit, hopa. A je mundur ndonjëherë? Je mundur Me ndonjëherë? jetë, a? Je mundur ndonjëherë? Unë po, Sa herë unë je e kam bë. mundur? Kam bë mundje, po tash u plaka. Ke fituar Unë kam ndonjë çmim djalin- të parë? Çmim parë. Unë pare, dytë, tretë, ma tash E ke marrë ikën, e kam ndonjëherë marru. dashin këtu më bërë? Dashin, një herë, një herë. Një kam herë. marrë, Po, një herë, ma jo. Mund të ulesh mik i nderuar. Si të dhash mundësinë? Jam duke pritur të nis mundja, kampionati i mundjes, siç e thash në Bollobord dhe jemi duke pritur, është me tre kategori me sa po mësoj nga vetë vendasit. Kategoria e parë është janë të rinj, e dyta mosha 30 deri në 35 apo ja futa kot, dhe pastaj deri në 50 vjeç. Më duket shumë interesante fakti që këtu munden burrat. S'kam parë në asnjë vend ku kam shkuar. A je mundur ndonjëherë ose? Po, ke po mundur. Ore A ka jemi burrë që mundur? nuk ka burrë që nuk është mundur në Bollobord. Po, dëgjoj, ne Ka dhe mjeshtër sporti që s'janë mundur. Ka dhe mjeshtra sporti që nuk janë mundur. Them burra, burra, ta. E, a di ç'më bën përshtypja? Shikojeni pak pranojnë para. Edhe fitorën edhe humbjen e pranojnë. Shiko, shiko. Pse ka vetëm burra, nuk kam gra. Ku i keni gratë? Ja ku janë gratë, ja ku kemë ata. Ja, Po mi, po s- ja, po ai. Gratë i vendosin pak më sipër neve se burrat. pse jeni xheloza? Po, jo, jo, i respektojmë. I respektojmë. Jo, unë shoh që këtu kam shumë burra. Ja, tani- Nëse doni burra, hajdeni në Ostren. Po edhe është sport burrash ky. Sport burrash, po. Por, po, po tjetër, mundja, Edhe ku është dashi? tregojnë tregojnë fizikun, forcën. Po pse me mundje tregojnë forca e burrit? Jo, jo. Diçka, Tregojnë me këto këtu, mor burr. Jo, bravo, ju që keni këta tradita shumë lezetshme. Edhe ju dua për këtë gjë, sepse keni tradita tuaja që keni të veçantë nga gjithë zonat ku kam shkuar dhe s'kam parë. Dhe më e bukura është që kjo trashëgohet edhe tek të rinj. Ja, ti shikon. Ja, po stërviten, ë? Shikojni. Po stërviten për të bërë mundjen. Në mënyrë të organizuar. Në mënyrë të organizuar. E, mos mendoni se munden rrien e bëjnë, mor, jo, mo jo, mundja. Mundja. A ka shumë kampionë ka kjo zonë? Po, Mundja, mundja ka përfaqësuar gjithë Republikën, si sipas të kampionëve. Me gratë, me gratë, mundeni të A, njësha, njësha. Striu unë pa gacmuar, nuk rrim. Salvi ti. Pra, sa herë je mundur? Unë im, ta bërë që, ta bërë që mund të së të smi. Smi. Unë do të merr me zëmë, ju se Nuk e kanë obligim të gjithë. Jo të gjithë, jo të gjithë, vetëm ata që Jeni shumë të mirë. Jeni njerëz shumë të mirë si zonë. Vetëm ato që e kam pasion. Vetëm ata që kanë pasion. Do ishte shumë interesante. No, më thuj. A, do ishte më interesante për nuk e Di për të shtëpi. Nuk e di. Di për peshkopim ka shpëtuar Të gjithë. Kur janë fëmijë në moshë të vogël, ato ndeshen gjithë. kur janë fëmijë. Mirë, mirë. A më dëshirë të ato? Presim. Po mirë, mirë, dakor. Dua të shoh kur ta, do me thënë, gjithë kjo gjë jam si munden edhe dua të shoh kur e merr tashin këtu të ikën. E lezetshme. Ekipet e mundjes, Republikës së Shqipërisë ka pasur shumë bobote këtu. Ka Ka marrë pjesë në çdo rreth. Po jeni njësha për mundje pra. Përderisa e keni dhe si traditë këtaj, ti që jeni njësha për mundje. Hajdeni provojni po të doni këtu. Me mundje. Jo, jo. Bravo, bravo. Bravo! Ke nostalgji të mundesh tani? Ke nostalgji? Po ja bëma trajner me ekipin e Korabit në Pushkë. Me Korabi? 73 vjeç që nuk kam dhënë në pension, po vazhdoj atje akoma. Sa vite ke për mundja? 25 vite. Sa dekorata ka? Një tas, dy tas. Dekoratat i ka fitu krejt ai. Bravo Viqo, njëshja. Kupa e dekorata me tas, me tas. Hajde bëjmë një mundje bashkë. A e ketë fitu? Është i vështirë. Ne që kemi traditë s'është vështirë, edhe unë 73 vjeç bëj me veteranët, me ekipin kombëtar, se kam problem, në stërvitje bëj, po, po, Bravo, sa e lezetshme. ndaj është bukur tu. Du të ketë edhe një metro bort kishte sot rame, Pra bën. munde do Po si bësh, mund ta bësh mundje në borë, më vonë? do futeshin tifozat, do e shkelshin barën, do e shkelshin e, me çorape dhe me tuto, se kishte... Hajde fratello. Sa ma taka Pa veshë kjo. Hajde Pisha. Happy Pisha. Happy. Bravo! Kotu, bravo. Tula, Adriatik Berisha dhe Albi Xhafa. Do Andrit që të dashin për kategorinë në atë kohë, ma përpara, për kategorinë e parë. Të parën ma, e dyta, e treta, tashti i kanë kthy ata. Tash e para i thojnë të rinjve, e dyta i thojnë para të rinjve. Edhe, Ore, gratë bëjnë mundje më. ja, po kanë fillu tash po, tash në kohën e Po si demokracisë. jo, më, se ju mundin ju çdo ditë ju Po, mundin. po, për punë po. Për sa vite që ishte kjo traditë? Kjo kam 500 vjet. Më përpara? Më përpara 100, 150, 250 e shumta për kategoritë parë. E, e dyta merrte 500, e treta merrte 1000 në kohën e monizmit, Enverit. Ndërsa Se më tani? Përpara kishte deshe gjona më përpara. Ndërsa tani? komunizmit. Kurse tashti se s'ka ma tradita i kanë fillu me i hup. S'ka, Vetëm dashi. vetëm dashi tash. Po tyre duhet t'i shpërtej. Dashi ka qenë. Dashi ka qenë. Pra ky është dashi që jepet për atë që e fiton, që merr kampionatin e mundjes. Tradita pra që kush fiton merr dashin. Me këtë dashin sa që më që më vjen keq do ta marrin, do ta them, këtë. Po e mbyll këtë material me gollobor.